Nuk gjej fjalë të falenderoj secilin për jush, por edhe ata 10.174 votues të Partisë Demokratike Dega 7 që votuan dhe nuk u trembën, nuk u shantazhuan, nuk u blen në zgjedhjet e fundit të datës 11 maj 2025. Falënderimi radhës nga unë, megjithëse jemi takuar me secilin, vjen edhe për trupën e komisionerëve, të numëruesve, të vëzhguesve, rreth 430 veta nga Dega 7, të cilët administruan një proces me një rezultat që duhet ta themi që nuk ishte i favorshëm për ne, por ne bëm pamundurën që çdo votë e demokratëve e atyre 10.174 vetave të numërohej dhe çdo shkelje e atyre që ishin marrë me atë punë të dokumentohej, siç e thotë edhe kryetari Dr. Berisha. Unë kam një thirrje për secilin nga ju, por edhe për ata që na ndjekin nga ekranet, për protestën e datës së 10 shkurt që na pret. Do të theksoj 2 arsye lokale pse një banor i Degës 7 duhet të dali në protestë, pasi arsyet më dhore do na i thotë Dr. Berisha. Para pak ditësh me nënkryetarin e partisë po silleshim vërdall për të parë për një parking për makinën. Dikush nga ju nuk mund ta besoj, por një parking për makinën e Degën 7 kushton nga 40 deri në 60.000 euro. Kjo fal oligarkëve dhe interesave të ndërtimit që kjo qeveri ka nxit dhe që po themi në Degën 7 një familje normale nuk mund të blej dot asnjë parking e jo më të mendoj rini siç janë disa nga ju këtu ose për fëmijët tuaj që të blejnë një shtëpi. Pra, keq menaxhimi ose keq orientimi i tregut, pastrimi parave të zeza ka quar në çmime marramendse në një pjesë të Degës tonë, i cili është i problem realisht shumë i madh për shumë banorë që duan të ndërtojnë jetën në këtë qytet. Para 2 ditësh po lëviznim me këmbë tek një park i ashtu quajtur park 1 kilometër, që në fakt nuk është park, por është një hapësirë betoni, dhe po e bëja krahasimin me 2 vjet më parë. 2 vjet më parë aty shisnin një tuf njerëzish me halle natyrisht, shisnin rroba të përdorura. Para 2 ditësh ata ishin shtuar aq shumë saqë e gjithë hapësira e fushës së aviacionit, që shumica nga ju e din, ishte zënë nga njerëz me shumë halle, që vërtet ja u dim hallin, por që poshtohen për ditë që shesin rroba të përdorura. Pra, si në gjithë Shqipërinë edhe të Dega 7 kemi këto probleme sociale edhe shumë probleme të tjera të mprehta që do t'i theksoj kryetari i partisë dhe këto theksova ose mendova se mund të jenë 2 nga arsyet kryesore që çdo banor i Degës 7, jo vetëm ato 10.000 veta që kanë votuar PD-n, çdo banor i Degës 7 ka një arsye për të dalë në protestën e datës 10. Faleminderit që më dëgjuat.